Varfëria ekstreme dhe pamundësia për të ushqyer ka pllakosur familjen me 6 anëtar të Berhan Loçit në Lezhë. Ata jetojnë në banesë e cila nuk siguron as kushtet minimale të jetesës. Kryefamiliari Berhani shprehet se çdo ditë me shi, shtëpia e tyre përmbytet ndërsa ujrat e zeza të lagjes përfundojnë brenda banesës. Edhe pas ankesave të shumta, drejtuar bashkisë së Lezhës, përsëri nuk është marrë asnjë hap për ta ndihmuar këtë familje. 6 pjesëtarë të familjes ne jetojmë këtu. Por është problemi që un kam bën ja 2-3 herë kërkesë në bashki që në paktën me rregulloi ta tjegla e italla marina që un sot i kam ishto, por nuk ka vënë dorë kush. Kan vënë dorë, po kan vënë tjerë ken kanë dasht. Edhe më futet shiu më na qoftë nga tjeglot, qoftë nga llamarinat, edhe qoftë nga tetori këtu nga pronet që vin nga lart poshtë. Mumin ujë majna. Edhe jam socialist, se s'po ashtu, nuk pa... Ashtu, asë si zgjidhe, nuk pa jabi, sepse kytë se di. Loçi rëfen peripecit me të cilët i duhet që të siguroj të ardhurat për familjen e ti, ndërsa e shi pa pun dhe nuk merë asë për krahje sociale. Po nuk ka, kam shku, jam 57 vjeç, nuk ka, kërkojmë djenë tri, kërkojmë tu, kërkojmë aty, nuk ka që të koshponë. Mile, tashti kam shku kujtarit bashkisë për pun, ka than, hajde mas janarit. Presim mas janarit, unë jo që s'du pun, shkoj pun. Po nuk ka, as asistenci jo, nuk më takon asistenci, a thot. Jetesa për 6 antarët e kësaj familje në Lezhë, është bërë thuaj se e pa mundur, nërsa apelojnë instancat që t'i kthejnë syt nga ta, jo vetëm për fushat elektorale. S'kam gjatë jetë më shpijet, s'kam as një gjatë, as një kur shpijet, me gjatë s'ka gjatë unë tash, pakten të më regullojnë që mos të të më hinë shiur, të pakten të më lagin kalamajt, shtromet. Për sa vite shqetonin të gjenjë? Që ishtë në 96, me kjo gjenjë jam, edhe nuk më ka vënë dorë as një, as kërkosh.